maj blit. Men ja smak i shmor që prish një tri mutrat. Si na tri mutra, jena veç dy. Tri mo jem, on të edhe Ajla. O, dy kokshëm. Jo ty be dy pi bjen se tri një kom. Se pa të qupesh, holla, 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 të ti që s'ko shëqetira. Se po amrin holla. Pse të shëko? Ajla. E që shle dzot kje? A le dzot holla? Ja le dzot mi gja shkruat tezja. Kaj ti pës ka pës faja ja që ju ka idhnu. A pëshini me i vetën, ha, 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 ha. Të të shka këbon. Mustaf, e në me apështove pi babës? Po, pështove. A se nuk ta për punën e ditora, va? Jo, kur gjo asë një fjallë, s'ma ka thonë. E, shqyqyr, pra, se ka mujt më të bollëm. Shqyqyr bosh, ja valla, ka mujt me mësakatu. Ani ka mujt me mësakatu. Ka zëmër e drejqit pas ka rrit, pas ka sus. E kush po tha që më ka rrit? Unë i ka zë, valla. E ku pe din ti që më ka rrit? A për shqyqyr që po? E qish ka kësha po? Si plak. Qa po më shgallin me Mustaf që te kjo për bura që që kjo për gra. Në deta, ullën e? Arsim të ratë ka të zekë është më ngajnë? Jo, njerë kam nevoj të marrë frymë. A, për të frymë që e isma den, edhe dhe më tak shirë filxonin për në fop. E kanë fjallën me marrë ajrë, ajrë të pasër e kjo quët me marrë frymë, kupton ti? A një të marrë frymë, po të ka të zekë që më ngajnë Ajla dhe Margarita, se ta një harraj. Po? Më deta, arsim të ratë. Të coni, me një frymë, të coni. Ja këtë si dujnë edhe pa frymë, i menaj që këtë shërë një të vëzdinë. Urdhra sa hadete, kush mundet të rri pa frymë në këtë tokë biologjike? Peshke, peshkaqini, balina... He, a mos me njove më mëzën gushta? Ja ti basin torë së më mëzën gushta. Men, men, men. Pse u vonë nuat? Hajë sërtarë, këtë dhe të zi që në me shkute nga jo këtë nuk e mështë kjo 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 pas arsimtarit të Raif Haziri në vënd. Fotosinteza është pjesa kryesore. Kolegji Samir shpall audicion për aktor ose aktore për realizimin e shfaqjes të gjindet fajtore me tekst nga autori Lukman Avdili. Yes. Ani ka dalë më sukses se zdo me thonë që po të marrin. Ani, yes. Unë e ugzova që ka shfaqe në shkollë, s'tash që morën. Badi ova, si ketë rullit me t'njef shë hajnë morë. Po vola vesh kur t'ashe një aqikën e sekretarës edhe lë kryesur. Osa e Mustafa, se e ka babën e fort e krejti tutën. S'kena që ahina në audicion. Ku t'keni talent që unë s'kishe për nevoj më t'u t'eq. Po da, të sa filmat i kalujt kë? Ka dojë e busë s'po mbesojnë, se sa filmat i ku më qytë unë, Ti vi që pas ke këshirë dhe me thonë, s'pas ke lujt. Po dhe që ka me ndove ti, mi pas lujtë në të në to filma që kisa dhani, me ndajt me muheq. Po Allah, i këshin shkull flokt, si për nonë që po bojnë fonsat. Se pjani i zbredven, ty e dven djali, hajgore për t'lo me po, veç dhije që si noja nuk i shans me po. Mujna më shty, po të japë një mundësi, së dëmë përshim gjatë, unë e te nda di. Ok, pro shijom, shkëpani tekstet gati e këndu pëshesh mu, zdisa o sahati. Kali. Hej, hej, ndikon, qka u dofë ke poqat shfaqe pre? Aktore dhe aktore dhe. Po përdi që aktore dhe aktore, po qka do të me përgadit na? Qka do që lipin me qëto ndikon edhe me qëto dëja të pejes, ki me pas problem. Pse maj problem? Hajgore bre, hajde po shkoj po përgadisim diqka.
Qa jetu bo me i këto të fmive janë. Ani dhe s'ka lidhje jam të knoqna. Valla, shumë qyrë që të kanë ty edhe, shumë qyrë që jena motra. E, pse po thu? Se di qysh, masi të kom ty s'kom nevoj heq për shumë se tira. Po mu s'm ki shoqe, m'ki motar. E di, ama di qysh të kom edhe motar edhe shoqe. A qëkoj be t'ja frej që atë më dëgju se t'ja voj bajrla? Jo kënë shumë i rëmë heq me to, s'di as pëse i këqyra. Mire ki. Ajla, o ka vje kanal. Kush? Ajla dhe. O, mos më ka një mojt i thonë që ashtë. Jo, bes ka një, po o shka dhe me na full, heq mos i full. Hej, qa po bëni? A po veni mas shkollës me pini prins kujk me tre pipa? Bash mire ki, po... Jas, po falë shumë na. A bash hec fullë ma? Përgjegju të son pa habit ma. Najse, kalof shi mirë dhe më falni se nashta ju pengova. Kujt pja që ndorën mëj, a i lësa? O, jo, Margaritës! Margaritës? Sahaditës! Kushta mëj Margaritë, kejt e hukë diçka. Pa shë qërë në gjëvana? Ej, një me ledzove një lajmë fundi që kishë ndollë me një shkollë, interesanta. Cilin lajmë në cilin shkollë, se sa lajmet për shkolla janë? Para me ndo, Korili dhe drejtori ishin re, për një reshov që si tamin. Si reshovin tamin, bëna? Si tamin, jo që si. Izer, ajo është jemi, si jena nëzyre tamë. Pse jena nëzyre të ti, unë e kumë pru, nërqë. Ti e ke pru, po nuk është i yti. Pas i yti sështë. Mëre? Ani, ani, ka dalë që, pëse, që, pëse, në kem të urej si ata. Problemit vim për pak, për nërgjivan. Që mere, që të pjesë të jep ty, mere falë, po, të të tani. Ani, ani, bitë shumë në. Alo? Alo? A bë në vla me kursim telefon, me folë e jo me fry. O, zotë i madhë. Ha, përshke? Si hirën telefon, hukasin. Shkoj në po. E këshyra i kishë pas, lomë të lomë. Se me talë që unë i farë duhni këtë mend të qilë, e? Po thunë telefon, më nëshme ti ta i ka dhëmë të lama të palama. Po bak, më nëshme me ti, pëse jo? Alo? Ti shka? Po, mama që? Po, ti dhësë në Gjivan? Kështë është telefon? Po, sa bajet ja. Aha. Edhe, që kam i thënë asaj? Qyshbe për si sa në thimë telefon të sekretarishat ja? Që normal të nërës. Kushke? Sabahetja, mëtra Sahaditës. Shka fa? Një po shtikla të kuqe të lakirata, me shtikull të rosh, a bën një avish në vitë. E që me thirë ty që s'ka thirë Sahaditën? Po ko ka me thirë me Sahaditën, a s'kan telefon atë mja, jak në amor? Po harrojve. Shka pës... Po në dhejmë bashmirën, 3-5, salë që onë... Ski gjohë... Mirë dita, sekretore! Mirë dita, Sahadete! Hajde, ti dhe nëjko qa? Jo ti bevi që lave kënë kuru për qatë zhvoqje! Jo zhvoqje, po shvoqje. Zhvoqje! Nuk ka nevoj për dokumenta që a ki pru, po në regull është. Ej, edhe a diri farë puca që i ki të kuqe qizme, me shtikull trosh, të lakerata. Po? Më sëmë thuj që mi ka vesh sa bahetja. Nuk ti ka vesh sa bahetja, po më thiri me dve ty, a bën me ti vesh. Po ga bën fëj piprek, as me gesh dë vogël jo, vesh në dur ti jap, po ga bën veç, me gesh dë vogël më stiprek. Nga që po të thëmë, po ka bëne mi prejk me gjithë vogël. Alo, drejtër, hatë e jeja? I që besaj, për sotën. Qëre, pa ka i mak jënë, po jënë shumë të mira. Interesant i bëj shumë të mira. Hej, e thimi për që atë esmen me në këshu që të na fakë? Shka në fëllë bërë. Ajde, këzuar. Mm-hmm.
Melos, fal. A në qëtë tuat? Po, vëllat mi atë janë. A për 5 euro për dhërën me shita? Por as, për 5 dret nuk t'i shes. Për 5 euro bësh për dhërën hupatikat. O tull, mërë bëni në ajsan? Se unë me bu? Se unë jam aj vogël edhe ti jam aj madhë. Unë në shkëm qaj bëj këtina. Unë e ti jemi një, me një klasë jena. A një prapi plenë qatë të njët? Jo, s'pi blej për në arfolë. Qatë vimëre të nuk jetë qikë mi vesh. Ja fali mu, të rëzgëzuat kur t'i shë. E unë e sa pare t'i kom bërë? 6 euro. E okej, okay, pra meri falë të kofshë se 2 euro e gjysi kom blej. Po, ju, meri t'i këtu e në njësër mi bjerë një format shtrajta. Pse mërë me t'i pru matë shtrajta, të konë me t'i pru 6 euro. Qysh na do më shku të shpia? E qysh më shku më bapare në shpe? A kuca jetu shita? Po, për për qëna një. So janë qëtu? 10 euro. Nëse për një. Qysh mëra apatikat e mija pia shëta? Jo tuat po të mija, që tjera herë me nëni para se me i bërgj. Hajde patika, patika, hajde, hajde se shumë. Okej, okay, pra, sot është hapa audicionit që kini pa edhe ju që kanë përgjithë nxonësat më të mirë saj për këtë aktrimit. Nuk e kemi besu asna që ka me pas që ka shumë të interesum, e kemi listën e bas listës të shqetiri me radhë, okej? Okay? Apo, drejtori më tha zgjill një matë mirtë. Qa e po? Mi zgjill matë mirtë. Mi zgjill, a? Ti me folë nuk i gati mas pari, e po do me zgjill diqka. Abe, mu ma besoj këtë punë, ta zgjill një matë mirtë. Skena për ty, vajzo. Qysh bre skena për mu, qaj të të... Së për ndo qiko dhe skena. Qa për bani e? Qysh be qa për bani? Hajde, Isma. Që nga ke përgadit fërsat? Qyshbe që akon përgadit, pse bes po folish ma herët, i kisha pik do qyfte, i kisha ka verdis do kip, naj a i ran, tash po shukim skaren ma herët se po lodhme. Oj qik, s'kina thirë këtu me këshu që ka ke përgadit me hongër, po me aktru. E vede unë po aktru që unë s'po punoj në që baptore për një me, vë që ndrej qa pak. Aha, ti ki po kinëse, a? Ha, tu interpretu. Interesant, a? A nërgj? Qka ke përgatit tjetër, Isma? Qika pjesa tash po vazhdan. Mm-hmm. Po hën njani po bërtet. Po hën do gratu kajt. Djali me babën po i dhnohen. I madh e i vogël po kajt. A filmi që ky? Po mdo këtë që e kun po, a? Ke që do skena na përmen, po msilën, po lunë, dyqysh. Ku po dëmbaj që qaj është apo folion, po është film? Se ti filmin një atë rëgojshë, a? Valla be, abla jam nërvës, apo dan me rej dikana? Jo, me s'ki nevoj me rej kërkon, merë një defa dhe rehe. Ue, asini edhe ju matu ka rika që këthini të mas, nësa këtrujnë anë amirë, ju më nasë gjithë. Ha, tjetër sana kjo i blirtë. Ja u bojnë a balë qeshtu, prejtë një veç pak, veç a kini mësu. Bojzer. Tëp! Apo që shdo? Hajde! Qu vre, qu i zer me së më bëjt gjithë të këto. Qika, për me fitu rolin do të më konë shumë të mira. Edhe qka? Apo dyshon një dhe a? Qka ki me bu? Okej, okay, nga më lirta. Imagina e ki situatë. Për shembol, te fitove audicionin. Dhe ki marrë vendin e parë për rolin kryesor në shfaqe. E ki telefonin, dosh me lajmru bletën, që ti ki fitu vendin e parë? O, kukoj, mam. Më falim dirit shumë, më përgjohë nuk puna që ma bërë rolin kryesor, falim dirit. Për pejta i të një muaj, belu më thamë të tim të telefon, po që ku të kam. Ju, ka dalë, që ka dalë, se përmdo këtë e keq kuptove. Nuk thash që e fitove, thash vëq imaginaje dhe demonstrojë që shkishe reagun që atë rast. A po? Jo, sekretaresh, kjo këtu aktru, po qaq mirë që e ka bo, edhe ti jetu dishu, tash këtë të bësha. Tjetëri, edhe ka të shkonin që t'ka rikë, që në që t'je? Qële, nuk janë zancët që s'kan talent, po s'pa kanë angazhim. Kam prirje për talent. Mm-hmm. E pse më tha jo më të thirë të në telefon kur t'i ki i qatër? O, ajo tha me imaginu situatën edhe me imaginu që s'jem aty. E qysh me imaginu në magjistor, s'jem më gjithu këtu i veç haj që ashtë. Gatë kime, tra, jam gatë. O mame, a ne po do më ardhën me ty. Pa qëfar të ardhën e a i bi?
Ku po don me shkua, ku po don me ardha? Po du me ardhë në të puna jote, po du me ardhë. Po, valla, pse s'po shkon mëjtë të puna jeme, on e pari qëtë si zoj. Po ti a je të ranua, rri qëtë po tham, tash vjen beni pi shkollës, hani do ajra krem, ti e t'han bardhën, ajt zezën, knoqni. Po qa kimaj, as pe don me qof mumina? Jo, po, valla, po di. O që të më vi ke marrë për mamit me full si bebe. A më nishe mu? Për që a kime mamit. Ka dole se po shkrihne. U libre, heq mos ju fal. O ju pju fole, se të lusë më kam bëll. O dhe ti që ka mirë prezenta o kushi. Unë jam Arisa Selimaj. Po Arisa, që ka ki përgatit zemër për sote? Në vjesh me karakter. Kaktar. Hajde në? Në da i be. Kur bës qish, dë da i be. Bës të blule, qeli dë fush. Kur këdët, dë da i be. I gjëpuribit, be kur gullibe. Kur pudët, dë da i be. Ishtë të bleta, dë lullet dë fush. Kur më për këdhel, dë rametor. Qishka më kruh në kraharur. Bën një gjëvdejtin të interesant. Kej Kosova një gjevdetin. Interesan djallë është. Drejtori po na vynë, se shumë nervozina. Ma me i këto ledel, se krej gjoma të thejna. Musa be motra ti, mësimit, që buknore. I, bre, ka e mi tënë është. Ti loqë që këtë këndi me mi të ditë? Sasën. Po, okej, haj. Ti me kam të vnu, me rruje se po qkrin djele. Shkri që do të ditalen, dhe që aty ti kem. Po, okej. Alo, që këtu prishën marimong ata? Nuk është marimong! E qka është? Bë, barimong! Kështë këtë zamën? O, një! Kërkosh nuk bërë me ditë kush jam une. Jam gjithka. Por mos e shumë t'ja t'i ko ka nevoj. Nevoj të madhe dhe vogël. Nuk ka nevoj të madhe dhe vogël. Ka vetëm nevoj. E atë ko ka nevoj jam une. Në toalet, a? Qka tu ka tek për kjoj toalet, oj zërë, qa ki kështu? Po a thaja ku ka nevoj. Ku met më i kjo? Ku met më re kjo? E përna përna i sena. I sa dhe të janë atë trishtove. U i sa dhe të luqka. Qfar talenta këta të sotit me të trishtu kejtë? Ku, ku? Hajbe tjetëri, a ka mo? Leta dhe zdi. Urë në rafë sa dhete, kush mundet me mbet pa frim në këto tok bjellë pa këto pop? Ju, jemi se në zyre të onena. Se në zyre të unë e këm pru. Po ti e ki pru bëjzer, po ju ti nuk është. Po jemi është. Po ju nuk... Jo, ure shovin tem se në zyre të oneje. Po unë e këm pru, pëse në zyre të ti? Po ti e ke pru, po ju ti nuk është. Po asë jo, ti sështë. A të puca je të shita? Po, po të me qërë në një. Dhe so janë që tu? Vëtëm. Hajse nga po të dhe një asë po më keshët. A, po, e kom pa qëtë film. A, është një film që lumë. Fantazia, interesant shumë. Bravo. Ku për një gjithë? O gjo vitë ku për një gjithë? Qetësi? A për 5 eur më dhe me më shita? Mo... Sorime për një Sorime për një Sorime për një
O sa mifke. A sa me boka. O lepa. Ja, ti je puno čovjek. To je pa učio.